përshtypjen që ti je natyrë që bën misti shpejt. Nuk e di pse. Ndoshta që jam me komunikueshme, jam edhe jam edhe natyrë me humor. Ronaldo se më tha dikush një gazetare, je një shumë serioze, tha. Tash në ç'kuptim, serioze se po ja the kështu, po jo, dhe i thash fol një çik me shoqjet e mia. Në intervistë jeç serioze, më thot drejtë. Po. Se unë të di. Po ja, pra keni ju idenë se jam dhe ashtu pyetjesh më bëni. Burrat apo gratë janë më të mirë? Se tani. Or... Gratë. Unë në punë, në punë kam pas burrat. Po, miqt më të mirë në punë. Me thënë drejtën, kurse kështu në përditshmëri sigurisht që gratë, shoqet. Shumë zonja, shumë vajza thonë që burri është miku i më i mirë. Për publikun, thonë e di. Po, për publikun. Dalin dhe... Tani, aq vjetë sa kam unë me burrin tim? Keni fillu të qali. Aq shumë sa s'ka. Kështu që them se ai është pa diskutim. Pa diskutim. Nuk ka gjë që nuk ndaj në të. Është çuni i miku i të më i mirë? Shumë. A pra? Është vërtet është. Çuni është vërtet që është miku im më i mirë. Atë po flitja edhe me atë gazetarën parë që kujdeset shumë për çdo gjë, më pyet si të shkoi premiera, ç'a bëre, si mendon mam, edhe ai. Çdo bisedë të ti më përpara se ta ndaj me teatrin e ndan me mua. Është ajo lidhja. Po ku e di unë çfarë është mendon? Ai i ndan. Vajza me vajzën. Edhe vajza, nuk them, edhe vajza pa diskutim, sepse është vajzë dhe ça gjëra ndan patjetër me mua. Po çuditërisht rea edhe me teatrin. Ka një lëshmëri me njëri tjetrin, një komunikim të çuditshëm. Ka gjetur ajo shokun? Ka gjetur dhe ajo shokun. Si urdhërat? Po. Nila, si do qoftë, ja njefë kalamajve rrethin shëqëror? Po. Kanë shok të ngushtë? Them se po. Kanë shok të ngushtë? Po, kanë. Mbandje, djali, unë një nga ankesat ku më vjen Orli nga Austria është që më shumë rrinë me shokët se me ne. Në është shoqërinë e gjimnazit, kuptohet, sepse ai ka qenë andej. Rrinë me shokët, po unë pa tjetër që i di. Rasisht mora vesh që njëri na doli dhe patronazhist, o Aldo. Jo, shoku i djalit. Seriozisht e ke? Tham, kur na doli emri aty, thash, ta shof njëherë kush është, kur i thash, ky është shoku Orlit, më ç'a bëhet kështu. Tani, në çudi nuk është se është. Jo, nuk jemi të vetmi, na kanë dalë disa kështu, po. Je pak si bombë. Ja tha çunet? E kishte marrë vesh më përpara. Me çfarë ndodhi? Unë nuk e kuptoj. Pas gjë, absolutisht janë shok. U kalu me humor. Po tani s'ka ndonjë gjë dhe un kemi miq që nuk kemi preferencat, simpatit partiake, se tash i kështu funksionojmë ne, po kjo s'do të thotë që si kemi miq, i kam miq edhe miq të mrekullueshëm madje. Eva, se e bukur është se kisha harruar me posibilitet këto. Pastaj unë sërse kisha në një merak që do të fshija diçka, që ai zbuloi diçka tek ne që ne flasim vet. Kur arrikoja. Jemi në pozicion nuk na arri. Nida, unë të falenderoj shumë dashur, kalamajve sidomos shumë para. Se besën të shokuj të akoj vetë. Ja, do shifemi tani edhe pak. A, do të bërë bukur ende, a? Besoj. A, po mirë.